Senatori demokrat Mark Kelly u rizjodhë në shtetin vendimtar të Arizonës duke mundu republikanit Blake Masters duke bërgë shtu që partia e ti të jetë vetëm një vend largëmarje se kontrolit të senatit për dy vitet e arshme të mandatit të presidentit Joe Biden. Me votën e nën presidentes Kamala Harris, demokratët mund të ruajnë kontrolin e senatit duke fituar ose garën në Nevada e cila nuk është përsaktuar ende ose balotajin e muajt e arshëm në Gjorgja. Me fitore në demokratve në Arizona, Republikanëve tani u duhet të fitojnë të dyja garat e mbetura për të marrë shumicën. Rezultati i Arizonës është një tregues i forcimit të pozitave të demokratëve në një shtet dikur që mbizotroi bindshëm nga republikanët. Edhe gara për postin e guvernatorit mes demokratës Katie Hobbs dhe republikanës Kerry Lake nuk është përcaktuar. Kelly është një ish astronaut i NASA-s, është i martuar me ish antaren e dhomës së përfaqësuesve Gabby Giffords, e cila afrimzoj vendin kur u rrimë këmpë pasi u plagos në kokë nga një sul me armë zjarin e një atentat në vitin 2011, ku gjetën vdekje në gjash persona dhe u plagosën 13. Kelly dhe Zonja Giffords bashkëthemeluan një organizat për sigurin e armëve.